Në këtë finisht të fushatës zgjedhore për kryebashkiak në Durrës, partitë politike në garë i kanë objektivat e qerta, ndërsa pas kësaj janë qytetarët që do të flasin në votë të dielën e 6 marsit. Një fushat e pazakon, jo vetëm për kohë zgjatjen, por veçanërisht për opoziton, e cila ka vënë përballë dy kandidatë. Rezart Kthupi, drejtues i shtabit të fushatës zgjedhore për kandidatin e Partisë Demokratike, Luan Hoti, e cilëson si të ka përcyer momentin e krizës së këtij grupimi politik, duke shtuar se boshti i kësaj fushate janë tashmë të angazhuarit të rinj. Është një fakt që e kemi anashkaluar, domethënë strukturat e parapunës kanë reaguar shumë mirë, pavarësisht pjesës që është larguar prej tyre, dhe kemi përthithur njerëz të rinj, të cilët janë në fund ditës edhe boshti i fushatës që po bëjmë. Një fushat e vakët në tukje, por entuziaste, ku përveç fitores, sfid mbetet rikthimi i bashkisë së Durrësit dhe i qytetarët. Do se fushata publikisht mund duket e vakët, në të vërtet në terren puna ka qënë e mrekullushme, në njemi në nivellet super të knajqme, jo të knajqme, dhe entuziasmi është po thuaj se në majet e ti dhe do të konkretizojmë me datë 6 mars. Që do të thotë që pritshmërit janë përfitore? Pritshmërit janë përfitore. Ne po luftojmë dhe punojmë çdo ditë që të fitojmë bashkim. Nuk po luftojmë për dalë as dytët, as tretët. Fitore, më thënë lufta jonë, ose sfida jonë është fitore e bashkisë dhe këthimi i kësaj bashkije për qytetarët. Një fushat e përqëndruar të qytetarët dhe jo të kandidatët rival, thot drejtuesi Kthupi, pavarësisht se ky standard nuk është respektuar nga garuesit e tjerë. Nuk kemi pas një raport në kandidatët tjerë. Në rastin e fushatës të bërë nga anë e Partisë Demokratike, jemi fokusuar vetëm tek qytetarët, pa u marrë as me kandidatët tjerë, as me premtimet e tyre, as me akuzat apo baltoset që janë bërë kandidatit tonë. Të gjitha pikat e programit të prezentuar nga kandidati Hoti janë të realizueshme brenda 100 ditëve të para, shpjegon drejtuesi i fushatës së tij, duke nënvizuar se vizioni për Durrësin nuk kufizohet në mandatin një vjeçar. Gjitha pikat e programit që janë pjesë e programit kandidatit janë të realizueshme në 100 deri në 200 ditët e para. Ne nuk flasim fare për një vit, 100 deri në 200 ditët e para jemi në gjendje të realizojmë gjitha pikat e programit siç janë parashikuar në program. Pra të rivi është për një mandat që do të kaloj një vjeçar dhe 4 të tjerë. Atëherë, mandati i parë është një vjeçar. Dhe ne programin që paraqesim e kemi për këtë mandat një vjeçar. Të kuptohemi, më thënë, vizioni që ka kandidati për Durrësin dhe programin është shumë më i gjatë. Por, nuk mund vim të qytetarë dhe të premtojmë gjyra që nuk mund të realizohen gjatë mandati i parë. Të realizohem ato që janë mandati i parë dhe pasaj do të shikoni që programin që kemi për Durrësin është akoma më i gjatë dhe më i gjerë. Drejtuesi i fushatës zgjedhore për kandidatin Luan Hoti siguron nga administratën publike se përsa kohë ligji është zbatuar, do të mund të vijojë punën e qetë. Në rast të kundër, kuptohet se cili është përfundimi. Përfundon ai. Administrata publike mund të rrihet qetë që nuk do të preket për aq kohë sa ka qenë në zbatim të ligjit. Kushdo që ka zbatuar ligjin është një punonjës i administratës publike dhe mund të rrihet tërësisht i qetë që nuk do të ketë asnjë lëvizje. Nëse bëhet fjalë për persona që kanë shkelur ligjin, kuptohet se cili është përfundimi.